Që të ketë më shumë gjelbrim në oburrin e emergjencës në Lipjan, umbollën edhe pemë. Me gjithat përveç oksigjenit e pamjes së bukur, këto pemë po shërbejnë edhe për diçka tjetër. Në degët e saj u vendos infuzioni që më pas e mori një pacient i prekur me COVID-19. Epse ndodhi një gjë e tillë, sakt nuk e din as drejtori kësaj qendre, Agim Krasniqi. Kur është bë, trajtimi atij pacientit ka pas vend të mjaftueshëm në QMF, edhe shtetër të mjaftueshëm, kështu që është problemi, ka mund të më qenë pritja maksimale 5 metra ose më 15 minuta apo gjysore, po jo më shumë, ku pacienti është dashur të trajtohet në ambientet ku janë të dedikuara për trajtimin e pacientëve. Por Krasniqi tërthorazi përmend edhe mundësinë se kjo mund të ketë ndodhur me qëllim nga infermierja, e cila është edhe kandidatë për asamble nga Partia Demokratike e Kosovës në këtë komunë. Dyshimet tona normalisht janë që për arsye se bazit verifikohet, për arsye se vetë ajo infermiera është kandidatë për asambleiste në një subjekt të saktë politik. Kjo tash, po megjithatë, të gjitha këto mbetet supozime derisa të vërtetohet situata nga koordinatori cilësisë dhe organet e QMF-së. Por një gjë e tillë po mohohet kategorikisht nga infermierja. Dje shumë keq që e ka përzi dikush shërbimin tim me politikën. Unë vërtet jam politikane, jam asambleiste, jam edhe veprimtare, kam qenë edhe ushtarë ushtrisë qlirimtare të Kosovës, po kur njëtën time politikën dhe edhe shërbime nuk e përzi me politikën. E Qeriqi tregon edhe arsyen sepse i dha këtë trajtim pacientes e cila ishte edhe e prekur me COVID. Kam dalë të shkollë të emergjencës dhe kam po një grua, një nonë shumë e mirë edhe mu ka qasë mu, tha motër, am shërben, tha se jam në COVID, jam tha me COVID, tha atje, tha nuk patën mundësi kishë rralë, tha dhe nuk më krynë shërbim. Aja kishë pos një injekcion, po një injekcion venos që i për 10 minuta. Pasoj u doshkë me prit 2-3 orë, ta i kam fëmijë të vegjël. E se COVID-19 ka rritur numrin e personave të cilët kërkojnë trajtim aty, varehet, por pacientët janë të kënaqur me trajtimin që u bëhet. Mirë shumë, mirë shumë. Baba është të monë infuzion, shtashtë edhe gjysore e krynë, mirë trajtimi shumë i mirë. Ata shtojnë se nuk ju bije as të presin gjatë. Jo, që 15 minutë e marë. Po shkova i regulova këtu lecat, thadë në 2 ora hajtë me bo. Me gjithat njërin nga ta ka një ankes. Në laboratorium, si e të doktore shumë mirë kjo, shumë mirë, vetëm barnat mungojnë. Lidhur me këtë qështje, të shtatë kërkoj informacione edhe nga komune e Lipjanit, por drejtori e sheshën dhe të si se kësoj komune ishte në pushim vjetorë.